Fifi sot feston ditëlindjen, merr urimin emocionues nga I dashuri I saj. Për video të tjera të ngjashme, mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë YouTube. Për Filloreta Raçi, Fifin sot është një ditë shumë e veçantë. Këngëtarja e njohur ditën e sotme, më 31 mars, feston ditëlindjen e saj të 28. Kjo ditëlindje, krah sukseseve në muzikë, e gjen Fifin të plotësuar edhe nga ana sentimentale. Artistja prej muajsh ka konfirmuar lidhjen e dashurisë me Adis Patushin, nga I cili, padyshim, mori urimin më special. Ti je shpirti im dhe ta adhuroj, urim e ditëlindjen, shkroi ai në bishkrimin e imazhit që publikoi në Instastory. Nuk mungoi as ripostimi nga ana e Fifit, duke I quajtur Adisin si gjysma e saj më e mirë.